Shikues të nderuar, përshëndetje, bashkë po fillojmë edhe një edicion të ri të emisionit Ora Egjiptiane. Infrastruktura në lagjën Bërkoc të komunës së Gjakovës vazhdon të jetë problematik për banorët e kësaj pjese. Edhe pse banorët thonë se kërkesat dhe ankesat kanë qenë të vazhdueshme, ata ende nuk kanë marrë një përgjigje për zgjidhjen e këtij problemi. Gjendja e infrastrukturës në Bërkoc të Gjakovës mbetet e njëjtë. Banorët thonë se kjo gjendje çdo ditë më shumë po e vështirëson qarkullimin e tyre, e sidomos të fëmijëve të cilët çdo ditë duhet të shkojnë në shkollë në këmbë në rrugë tashmë të baltosura. Gjendja e rrugës është katastrofë. Katastrofike, si s'ka ku me shku më tepër. As ka kanalizim, për ujë në të zeza, mo piken, hiq. Ujë jo qitë individualisht që shkan mujtë gjinja, se për ndryshi gjendja është katastrofike. Kam qenë te kryetari, premtime të forta, po kur gjë. Çka ju kanë thonë? Është një projekt mu bo, po kur bëhet aty, veç ai nalt mund të ditë. Projekta e kemi qitë, që shka thonë kryetari. Projekt e kemi qitë, po. Sa zgata i projektit tyne, mund të zgatë me 100 vjeta. Shumë, jo pak. Shumë. Që tu jem që 20 vjetë. Kur gjën s'ka ndërmarë, kur së ndërmarën që 20 vjetë. Atër shka do me pritë ma? Jo sa ky. Jo, nuk shpe pajsaj veç kryetarin e sotëm. Edhe ata tjertë e kanë anashkollu punën. Mëse Andrejt, shka duhet këtu? Këtu duhet kanalizimi numër 1. Shtrimi rrugës, ajo kuptohet se kanalizimi, kur shkon kanalizimi, duhet shtrimi rrugës, ato gjësat shkojnë bashkë. Kur jënë konë një pa? Kur në konë më në pa, kur i kanë pas zgjedhjet. Për ndryshi. O të më thonë tash, ka unë adimnit, pjenë shina, reshët e bores, thmija, kam për shkojnë në për shkolla, në po kemi qeft, një autobus të vogël, ta miq të vogël me pas, në lagje tonë, o kone mirë. Do më thonë tash fjalla, thmija tonë ku përdalin, me këpuca, në thonë e mësusat, që shpebini të thmi kështu të lakt, sa në vende, a në pa duhet mi shqy thmi me pare, që duhet mi thonë, në nej bukën e sa mi u ble thmive, pa shazot me kalzut rredhe, s'po kemi kërë, se për jesim, s'po kemi dhe mundësina të mëdhaja, po duhet thmija, si në shkollë, si në shpi mangën, i vjetu për dijet, po nuk për di shka mi dhe thonë veç, i shallë që ka rrugë, në ndrejqet neve, që të kalnizima spore, pike parë, asfalti për disa tha dhe këj Baci Andrej, ne po kemi qef, me konë që ka lagje, marë hatë, me asfalt, me kalinizim, edhe me shta thmi të shkollës, me në quna për shkolla, mirë, sa në vende. Këtë njësaj është, këtë njësaj jo, këtë. Shpëtim shumë me kalëzu, se këtë njësaj bje punë, këtë njësaj jo. Vjen një tjetër, që to ta bojmë. Vjen një tjetëri, ta bojmë këto. Veç ka una, këtë tjetër ka ona votëv, sa në vende. S'ki zgjidhje kërka heq. Zgjidhje nuk ka, të na, do më thonë që të lagje nuk ka zgjidhje. So herë keni shku me bu kërkesa? Zdi serë në konë. Si kjo lagje që tu, si kjo lagje e poshtë atje, që do ta s'kanë kalinizime sa në vende. Do ta me rruj i poshtë. Më konë edhe vetë poshtë, më ka marrë dhe mu i atje poshtë. Po, ka dorë zotë, më dalë këtu me shpija, më dalë nellë, po. Ka gjastë të ronda dhe matrona ka, po. Kush në kresë kënë ebë? Kush kra ju? Kalzën pak për kushtet ekonomike të njerëzve këtu. Toni kanë tëpë të. Toni kanë tëpë të. Pse? Sa është për shemull, thmija në shkollë ku të shkojnë nësë rrugë dhe lëgjë. Qyrë du me përjetu këtë jetë? S'kemi kushte, nuk kemi forcë, trupit. Minimu të kuna, se dukur dhe lypë. Kemi familjes të dalin lypin. Kanë të nevojë që qifti ti, për shumë qifti të thmija tjerë, dalin e shtrajdorën, s'do në aspekt. Po të kush, njëve puna shënë në për televizorë. Na muruj atje poshtë, ju një mojmë sa në vende, sa si një mojmë, sa. Ama, faleminderit e lutna këti Ramonit, më kam marrë dhe shpinë qëto, faleminderit shpetina, kam përkraje tina të fort,
i lut në Allahit, veç ku shova shtëpi, Zoti më që sa më shpejt, edhe që të rrugë më mujtë mundësisht më animu. Artan Berisha, përfaqësuesi i komunitetit egjiptian dhe një herët nën kryetar në komunën e Gjakovës, thosë se shumë shpejt do të shikohet mundësia e zgjidhjes së këtij problemi për banorët e kësaj pjese. Them drejtën, ky problem është i kamotshëm. Domethënë ballafaqohen që me vite me radhë komunitetet, ato familje që jetojnë aty, do ta shikojmë sakt prej komunës, do të thotë se cilla është zgjidhja më e mirë për këto familje. Do të thotë ne duhet të bëhet një zgjidhje për ato familje, nuk guxojmë të vazhdojmë të lojmë kështu, do të thotë çdo herë me probleme dhe ne do të mundohemi maksimalisht që ta trajtojmë këtë problem, edhe probleme të tjera që i kanë lagja Brekocit, lagja Koloni, lagja tjera ku kanë shtrirje komunitetet, se fatkeqësisht na e dim se na presin shumë punë. Nuk është e lehtë. E kam thonë edhe më herët, kjo pozitë nuk është privilegj, ma tepër është përgjegjësi për neve, sepse na jemi të vetëdijshëm për problemet që do të ballafaqohemi për 4 vite të ardhshme dhe them me shumë bindje që maksimalisht unë bashkë me ekipën time do të jemi afër qytetarëve dhe kërkesave të tyre. Berisha flet edhe për rëndësinë e pozitës së nënkryetarit në komunën e Gjakovës. Pozitë kjo që sipas tij do të mund të ndihmojë në realizimin e shumë projekteve në të mirë të komuniteteve. Po, pozita e nënkryetarit sigurisht që është një mundësi shumë e mirë për qytetarët e qytetit të komunës së Gjakovës, në këtë rast edhe për komunitetin egjiptian. Mezi kemi prit, them drejtën, që ta kemi një pozitë të tillë, jo për privilegj, mirë po që të kemi mundësi të bëjmë punë më të mira dhe të jemi më afër kërkesave të qytetarëve në komunën e Gjakovës, edhe komunitetit egjiptian, edhe komuniteteve tjera, mirë po në këtë rast edhe gjithë qytetarëve pa dallime në qytetin e Gjakovës dhe fshatrat përreth. Sigurisht që na do t'i trajtojmë me përgjegjësi të plotë gjitha kërkesat e komunitetit tonë, shtrirjen kudo që e kanë në gjitha lagjet dhe fshatrat. Kemi, do të thotë, ne vazhdimisht kemi qenë afër tyne, dim sakt cilat janë problemet, cilat janë kërkesat e tyne. Padyshim që do të punojmë maksimalisht unë së bashku me stafin tim që këto kërkesa të shkojnë në vendin e duhur dhe ta marrin trajtimin e duhur. Them drejtën, ende vazhdojmë të ballafaqohemi me probleme të ndryshme, me kërkesa të ndryshme. Fatkeqësisht nuk është vetëm infrastruktura, ka edhe probleme të tjera, po në këtë rast për t'ju përgjigj pyetjes tonë, patjetër që do ta trajtojmë problemin infrastrukturën në lagjen Brekoc, e po ashtu duke mos i përjashtuar edhe lagje tjera dhe fshatra tjera ku kanë shtrirje komuniteti egjiptian. Pozita nënkryetarit është pozitë e cila na qel shumë rrugë për me kry shumë punë së bashku. Ne do dalim, do takojmë çdo qytetar, do të vizitojmë çdo lagje, çdo fshat, së bashku do t'i trajtojmë edhe një herë problemet që ata ballafaqohen dhe sigurisht do t'i shikojmë cilat janë më me prioritet, cilat duhet trajtohen sa më shpejt. Edhe sigurisht që kjo pozitë na qel rrugë më tepër që të kemi mundësi më të mira për realizimin e këtyre kërkesave. Kërkesat nga ana e pjesëtarëve të komunitetit, sipas Berishës, vazhdojnë të mbesin në arsimim dhe mirëqenie sociale, ndonse problemet pronësore ende janë prezente tek disa familje. Fokusin unë çdo herë them arsimimi, ne duhet të kemi arsimim të fuqishëm, duhet të kemi një jetë më të mirë, e për me pas një jetë më të mirë sigurisht duhet me pas fillimisht një arsimim të mirë. Unë bëj thirrje çdo herë që fëmijët tonë duhet jenë në bankat shkollore, duhet maksimalisht përkushtohemi në fushën e arsimit. Patjetër që fokusi jonë do të jetë edhe në mirëqenien sociale, edhe në punësim, infrastrukturë dhe në fusha tjera, cilat janë shumë kërkuese te komunitetet tona. Them drejtën, kërkesat më tepër janë te pjesa te fusha mirëqenies sociale, ende vazhdojnë shumë familje të jetojnë kushte shumë të vështira, edhe ky është një problem shumë i madh për neve, për shkak se ato familje në kushtet që jetojnë është shumë e vështirë jetesa atyne. Sigurisht që do trajtohet edhe kjo fushë shumë e ndihshme, mirë po nuk mvaret gjithmonë prej nivelit lokal. Këtë rast ne kemi nevojë me pas mbështetje edhe prej nivelit qendror, në mënyrë që t'i trajtojmë sa më mirë dhe sa më shpejt këto probleme. Po shumë familje pronat e tyre nuk i kanë në emrin e tyre, do të thotë trashëgimia vazhdon me qenë problem të këto familje, do të thotë përveç i kanë kushtet socioekonomike shumë të vështira, kanë probleme edhe pronësore.
Edhe për këto shumë shpesh edhe na po kemi shumë probleme për m'ju ndihmu, se faktikisht ka dhe organizata jo qeveritare, vendore dhe ndërkombëtare që kanë vullnet të dëshirë me i ndihmu këto familje, mirë po për shkak të pronës shumë shpesh po stopohemi dhe nuk po mundemi me i realizu kërkesat e tyre. Po sigurisht na duhet bëjmë thirrje vazhdimisht që këto familje fillimisht të rregullohet çështja e pronësimit edhe tjetë prona në emrin e tyre në mënyrë që me na lehtësu edhe neve procedurat dhe të gjojmë një zgjidhje të përbashkët niveli lokal me partner ndërkombëtar edhe me organizata vendore, po ashtu edhe me qeverinë që të kemi një bashkëpunim të mirë në mënyrë që t'ju dalim mbështetje këtyre familjeve. Berisha foli edhe për familjet të cilat së fundmi janë vërshuar, por që rreziku ende vazhdon të jetë prezent. Ato familje e kanë marrë një mbështetje, siç jeni të informuar edhe ju nga komuna, kaq kishte mundësi komuna, do të thotë ne prej fillimit si komunë e Gjakovës i kemi trajtu, kanë qenë të sistemuar në familjet, ju kemi qëndruar afër për një muaj me radhë. Pastaj është nda një buxhet prej komunës Gjakovës, edhe ato familje janë mbështet me një shumë simbolike, me një pako simbolike, në mënyrë ju kemi bërë të mundshme me një farforme që t'i kenë mbështetjen fillestare për me u rikthyn në shtëpitë e tyre. Gjitha janë marrë, do të thotë, kanë qenë komisioni, janë bërë vlerësimet për damët që jo kanë bërë, dhe ato vlerësime i kemi trajtuar edhe në asamble komunale dhe të njëjtat kanë shku si kërkesë edhe në qeveri. Ende nuk kemi asnjë përgjigje prej qeverisë fatkeqësisht, do të thotë ende nuk e dim se çka do të ndodh matutje për mbështetjen e këtyre familjeve cilat kanë qenë të prekur nga vërshimet. Po janë rikthy sepse janë sistemu, ju ka dhënë një mbështetje fillestare për me u rikthy në shtëpitë e tyre dhe tani janë të uprit mbështetjen të cilat ata realisht e meritojnë. Edhe banorët e Berkocit në komunën e Gjakovës thonë se deri më tash askush nuk ka marrë një iniciativë për zgjidhjen e përhershme të kësaj problematike. Shikues të nderuar, faleminderit për vëmendjen tuaj, do të takohemi sërish javën e ardhshme. Mirëmbëjtje.